Televizioni i Shqiptarve të Amerikës më 20 maj, mbush 21 vjet. Ne jemi gjithëpërfshirës, mbar kombëtar, të pavarur ekonomikisht dhe politikisht. Ne jemi mbretër të lirisë, pasi partia jonë është Shqiptaria. Televizioni ju lindi si një media në diaspor dhe u rrit në mesin e saj, plot 2 dekadë, madje edhe në këtë vit pandemik të vështirë, sa për tjena tonë. Alp TV USA është arritje e punës sonë, që është zhvilluar nga përkushtimi për komunitetin shqiptar. Alp TV USA është arritje e punës dhe patriotizmit të stafit tonë, me një përkushtim kombëtar, idealist, por ne kemi qenë dhe ndjehemi krenar për këtë, pasi jemi televizioni i parë dhe i vetmi, më i madh në këtë kohë dhe hapësirë transmetimi, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara, por në të gjithë botën shqiptare në emigracion. Me 2 orë transmetimi në ditë, në prime time, në Comcast dhe Michigan, me 24 orë live në mbar botën në TV over IP, me Shqip TV, TV Alba dhe TiVo, 24 orë si video stream live në të gjithë mediat sociale. Alp TV USA ka ecur gjithnjë me teknologjinë bashkëkohore, pararoj, me prodhimet live dhe high definition, me filmimet natyrë, në me komunitetin, me biznese, tek një studio moderne, mjaft produktive, gjithnjë në modernizim. Nga emisionet e reportajet e shumta, në dokumentare, filma dokumentar, në projekte me vizion e strategji kombëtare në vendlindje dhe diasporë. Ne jemi në shërbim të gjithë shqiptarëve, në strukturë programore që përfshin të gjithë moshat, krahinat dhe fushat e jetës së diasporës, duke u bërë kështu pasqyra më domethënëse e shqiptarëve të Amerikës. Ne synojmë paraqitjen e jetës së vetë komunitetit. Dëshmi e rritjes sonë është jo vetëm cilësia, por dhe sasia e larmia e prodhimeve tona mediatike. Ne dimë fuqinë e televizionit tonë dhe e vëmë atë në shërbim të së mirës, me plot dashuri. Alp TV USA, me vizionin, strategjin dhe largpamësinë e saj, i shërben gjithmonë çështjes sonë kombëtare. Ne ju sjellim atë që se gjeni në mediat e tjera, portretin, jetën dhe vitalitetin e komunitetit shqiptar. Ne përpiqemi të jemi shembulli i mediave për liri, etik, edukat, kultur, pra thjesht shërbëtor të komunitetit ton. Prandaj jemi unik e të veçantë, ndërsa me reklamat tona i bëjmë shikuesit klientë të bizneseve shqiptare. Për 21 vjet, edhe një vit të vështirë, ku e gjithë shoqëria dhe bota ishte në sfidë, ne arritëm t'i kalojmë vështirësitë, palë këmbulljes dhe dashurisë, për t'i shërbyer komunitetin, duke ju sjell fjalën e mjekëve shqiptar në këto kohë të vështira. Kohë më të mira na presin, që së bashku do të festojmë edhe dekadat të tjera me ju, për ju.